kur kurti dëshiroj që në kokë në vete të asgjejë problemin e targave në veri dhe nuk arriti ju e dini. E gjitha të reagimi nuk, është... nuk është nuk se ishte i tila, jo, nga ana e sërbëve atje. Nuk mund të themi uh, në këto nivele. Po, Po, serbet kanë një loj politike që e ndjekin edhe kanë sënim ku dojnë me shku. Ata e kanë ditë që me vetë partin që të rrishën kryetarët dhe i jopin të rejqë kryetarët, automatikisht autoritetit e Kosovës si janë të obliguarat të shpallin zgjedhjet të jashtë zakonshme për zgjedhjen e kryetarëve të ri, do të thonë ata mm -hmm. i kanë kanë ditë proceset hapat me të cilat kanë me shku o, institucionet e Kosovës. Dhe krejt kjo situat vjen si pasoj pas, për shkak të mos për shkak targave që ndodhen vitin e kaluar ku serbet u tërhoqën nga institucionet për edhe kryetarët e komunave, uh, institucionet të Kosovës e e e shpallën një herë zgjedhjet, pastaj i shtyn për shkak të situatës, ndërsa herën e fundit u mbajtën dhe u zgjodhën katër kryetarë komunale, por ne gjithë kemi ditur që pavarësisht se ata janë zgjedh zgjedhur legitimiteti politik është i vështirë për shkak po, të vetëm 3% po pjesëmarrje ulët. Po të të njerëzve që kanë marrë, kështu që pastaj uh, Uh, Serbet, Vucici, uh, është i gatshëm të, të situatën, kur ati i shkan në përshtati, e gjeti, si to momentin e, e, e caktum, kur dy kretarë, kur në kretarë të zgjedhur shku në lokale, kur ti nuk ju vepraj në bashkëpunim me faktorin dërrumtari, cili e o si të bashkëpunaj, kjo vendosi në, në tipin e vetë, me kërë e vetë, pa bashkësi se nuk e ka heqë ka njerë denë se ku do të shkojmë si shtetë ose si vendë, edhe jemi tash ku jemi në një pozitë jo të mirë si shtetë po plasë në përgjësi.